por tani është koha të lidhemi me Shqiprinë dhe me Altinën. Mirëmëngjese. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, si e gonxhe. Ku është ky vend i bukur kështu, besoj mriz i zonave? Po, kam dalë mrapa një vend qetë. Mund ta shohim pak, të shijojmë pak këto bukuri nga larg sepse na ka marr malli. Me thonë drejtën, kjo është një skuth, është vendi ku ne bëjmë fidanet e luleve dhe të perimeve ka i herë. Është thjesht një ambient ku gjeta, i pari si gjeta për mu ustru, ku nuk ka zhurëm. Edhe në këto moment e ka një arzatja apo jo, sepse është mjaftë shumë i frekuentu në vendi? Është pjesa hotelit e pjesa e atyne që vinë me bo me gjesë për hotel. Po, Altin, a mundesh me bo një krahasim të mrizit të zonave dhe të vendit para se t'ishte restorani dhe hoteli dhe tani në kohën e restoranit, sepse ka shumë një vlerë të madhe dhe të shtuar në atë pjesë? Me thonë drejten, ne qyshe kemi hapë, dhe jemë sot gjithmonë kena pas një shkallë rritjet, normalisht edhe bujtina e rej i ka fresku brendin, por nuk ka ken hera parë që freskoj brendin, në më dhënë që na rrit të prestizin, sepse kena pas fatin të unë të mirë me pas shumë, me ndojon, në më dhënë, shumë evenimente interesante, si që ishte themelimi Slow Foodit, ishte, për shumë, kena pas shumë artikuj interesante dhe jashtë, edhe për para se sa të bënim, për shumë, të kesh fatin të jeshtë të Vogue, për shumë, ka keni i gjanë shumë e madhe për ne, për shumë kemi pas artikuj interesant nga gjithë Europa, pare se sa të bëshim famë shumë edhe për hotelin të vëndë, normalisht edhe hoteli ka keni freskimi brendit shumë i mirë, por në fund ka është thjesht një vazhdim, si që farë kina bëhen e mgurgjin, edhe në design, edhe në gjithë pjesën tonë, është thjesht një vazhdim si kula, dhe më thënë, marrja traditës tonë duke punë po. Po, fishta kanë ndryshu shumë, ka pësu ndryshem të madhë, sepse tani më është shëndrua në një fshat turistik, shumë të vizituar të njoftun nga gjithë dhe dashur shumë. E kini fut edhe fishtën në hartën e vendeve më të pëlqyera në Shqipëri? Sinqerisht, jam shumë i lumtur, sepse është diçka shumë demokratike, që do të thotë vendi bukur nuk është vetëm deti, nuk janë vetëm alpët, po janë edhe tokat ku punojnë bujqit. Rëhën tokat ku punojnë bujqit, më këthuj në një vend ku janë në trend në modë dhe ku munën me pas vit për shamull zona jonë mund të ketë 150.000 vizitatorë në vit, dhe më thamë, një katon. Një katon që merej me deli, me dhij, me domate, me peri, dhe më thamë, më këthuj me vneshta, më këthuj në një vend ku vizitohet shumë. Dhe kjo është gjaja ma bukur që mendoj mund të ndodhje dhe shpresoj që edhe në Kosovë të ketë një rikëthim të njashëm, ku nuk janë të vizitush me vetëm venet e bukra, si që janë Alpet, apo zonat urbane, po me i dhanë jetë dhe zonave rurale, ku njështë të punojnë e bashkjetojnë me token. Definitivisht, ju i kini ndimu që të punësoni edhe shumë fshatarë atje, mos të largohen nga vendi, mos të alëshojnë, të gjithë punojnë për juve, dhe besoj që ju i një shumë të lumëtur, sepse po kontriboni që edhe ata njerës të kenë një standard më të mirë të jetës. Me thënë drejten, po, jena mundu, ka shumë të ri, ka hemoragjitë ri që ikon edhe këto shumë, por ne bëjmë atë që farë mundë, na për me bëjmë njërë që këto mos të ikon, si do mos të rritë, sepse persona që kanë kalu 50-60 vjeshtë nuk e kanë dëshiren me shku jashtë, me gjithë se u jepet mundësia nga fmitë e tyre, por ato e në vitë këtu në këtë vendë dhe këtu të në Milan eshna. Kusherin mija e ka këtë ide, këtu me thënë drejten unë kam shumë të rinë punë, se kam 85 persona nërë këto 60% e ty një në tri, plus asaj dhe me thënë ajo që unë kam shumë dëshirë dhe një moj shumë, ashtë kur shof që ka bujqë dhe fermer të ri, dhe me thënë që se është një djallëri që merët me mbashtimin e pulave, o po të një projtë kulturë, ose me bëvë neshta, ne sinqerisht impenjon a shumë ma shumë edhe mundon a që t'ja bëjmë matë kulajtë se tjerve, për me bëvë mjërë që këto të ri, të vendosim me ne këtu. Ne kena kryu edhe një sal takimesh, ku ka herë duhet mu mblidhë në darkë, si të mos dimni të bajmë, ku mblidhë në darkë edhe mundona me bo takime kulturore me të rritë e zonë së teme, për me bo mënyrë që të kryot një klim me tjilë që mos pikë të rritë. Dhe sa ka interes të rritë, dhe thot, është zgju interesi që ata të funojnë dhe mos të largonë nga vendi? Një pjesë po, për mu për të nodi qka e tjilë, dhëtë me kenë fitimi gogjej mirë për me bo i gjatë tjilë, por me bo me besu këto ka dhe me investu si kur investohet kur i ku mja është. Dhe me thanë, përminimin të mundet me nodi qka e tjilë,
ama do të jetë një bashkëpunim që do ta kaloj 1000 euro shumë, për shkakun që një njerëz të rrihet, me thënë drejtën, a kupton? Kjo nuk është e kullajt që do të kesh tufa dhisht, mdhona, do të kesh 5 hektar vnesht, gjëra të natyrës, por shpresoj e ardhmja të jetë e tillë, domethënë, kjo është ideja. Kjo është objektivi, domethënë. Se po, po nuk e qëndrua të rrit, projekti jonë nuk është funksional. Po, sa është i përshtatshëm fishta për kultivimin qoftë perimeve të pemve, për mbajtjen e baktive e tjerë, sa është i përshtatshëm vendi? Me thonë drejtën, klima dhe territori është spektakular. Thjesht është rryma momentale e ikjes, sepse nuk ka ndohë dhe i momenti magjik, që një janë pak të pakten, që ai person që i ka pas mundësit edhe me emigrim, në është ta me i kursy 50 ose 100 mil euro, mi i fut në katonë. Rastet matë mira kanë kënë me bo shpi, por unë ondra e me ashtë në vend se me shku me bleni një dyqan në Lezhë apo në Tiranë, ai person që ka punu dhe ka kursu i lekët, ta ketë si ondër marë me bo, në vend dyqanit me bo 5 hektar vneshtë kalmet, ose me bo një tufë perfekte me 400 dhi, që mundet me kemë rruga ma nëllë që një drejtor banket. Po, pastaj Altin, keni qenë frymëzim edhe për shumë vende tjera, qoftë Shqipërisë, të Kosovës, apo edhe më gjërë, që të vazhdojnë një traditë të tillë, ose të marrin një nismë të tillë në mënyrë që të hapin edhe ata një restoran ku do të mund të ndihmojnë fshatarët dhe të ndërtojnë një restoran së bashku me ta. Po, ne kemi fatin që dhe këtu afrën e shenë hapë dhe tre restorante tjera që janë shumë të mira, edhe në nivel kombëtar në Shqipëri, kena nxitë shumë rrymë të natyrës, me hapë agroturizmë në zona rurale, dhe kam shumë kolegë të mirë, një nga këto përshemull është Fundim Gjepali, që është një shef i mrekullueshëm që ka hapë një agroturizmë në zonën afër Durrësit, Shijak, por janë disa, edhe me thanë drejten, ka rrymë, edhe shpresoj që kjo gjatë të rritet, kjo frymë e bukur, thjesht, ideja është mos të nënkuptohet që diska falsë, ose do të thotë nuk mundesh me bo një restorant në katon, edhe me shërby salat me domate e kastravecë në dimën, sepse nuk ka kuptim. E po, kjo është veçantia juaj, sepse i përshtatet një çdo sezone. Kjo është ideja, marim, po, duke i përshtatë sezonit, marim produktet ke katunar tonë ose i bajnë vetë. Gjo si ti përdorë domate dhe kastravecë në dimën, ditë që nuk janë të katunarve. Pra do thotë, gjithë shka është si pas sezonës, dhe ata që e kanë... Po, duke me bëhet vërtet, nuk mund bëhet, sepse kështu është tendenca, edhe në fakt një gjanë që e mund të rishtën shumë është kur kujtojnë se kjo gjanë është sa përshy e faqe, dhe më thënë është pak luster, por në të vërtet, agroturizmë që du të me kenë pikës pari që me kenë shefe, me kenë qipërmarës, du të me kenë katunar që e dënë token. Që si ti e katunar që e dënë token, mra për mund është mu bo dhe fisnik, por para du të me kenë një ajo. Altin është edhe vendi shumë i përshtatshëm, sepse kushdo që po flasë sidomos për kosovarët, nëse vazhdojnë në Malë të Zi, andej ka Ulqini, rrugës pa tjetër që ndalën, ose nëse vazhdojnë në Shëngjen, Velipojnë dhe në Shkodën atë pjesë, e kanë si një pik destinacioni që ndalën, ta më ngështë të përqefi me shiju ushqimet dhe gatesat e juja. O, me thënë drejten, kena shumë kosovarë që në kanë preferua dhe baj një pjesë mirë, mund t'jenë 20-30% të frekuencës t'yne, dhe më fanë, të restaurantit tonë, edhe kjo është diçka që ne na jep vazhdimësi dhe ju em shumë i njohë, sepse na kanë garantu edhe në kohë pandemijet me mbjetu situatës, se sinqerisht nuk e harroj, dhe më fanë. Ka qenë pandemija vështirë për juve, me që e diskutuam? Dy mujt e angthi që metën myllun, po, pro metin mrapa absolutisht jo, sepse nuk kanë mu misë që na dunë, si qenë misë nga Kosova. Dhe pasta edhe në aspektin ekonomik, ka ndikuar, besoj, keqë edhe tek fshatarët që punojnë në restoran? Atë dy mujshin e mjullën jo, sepse ne patëm zhjetë zhjidhje interesante për shepe këtë fshatarëve, dhe i kina shqit produktet në përshpijat njerëzve në Tiranë. Do të thëtë, keni bo zhjidhje tjetër, keni po asë alternativ tjetër të punës? Ne gjithmonë mundona për shepe këtë kontaktit, raportit me fermerët, mundona me bo maksimalin që këto mos të nërprejse, sepse është pun me fites shumë të vogël, dhe ato njërës meritojnë respekt edhe pakten atë mund me o pagu i pjesë. Se nuk bash milioner duke bo bujësi, pa dyshim, është pun shumë e mundinshme, dhe minimalja du të mu sforcu momentet si ku ka kënë puna pandemis me bo maksimalin për me bo mënyrë që këto mos dorzojnë. Se mu dorzu këto, nuk kina arsye egzistimit asne këto. Po, Altin, mund nga përshkruash rrugtimin që nga filimi i hapjes të restoranit, pasaj hotelit, bujtinave, sa ka qene vështir me arrit direktu ku është sot mri zizanave?
Me thanë drejten, normalisht që në fillim ka kënë një anër, që kur i kena hapë, për shumë, kanë njërëzit gati-gati, kanë fillu me qeshtë me mu. Edhe tu kam i mikë temin holandesë, se ashtë të shysh, ka merë për pandeminë. E përshëndesim. Edhe që në konë, jam live këtë televizori Kosovës. A, televizor Kosovës. Okay. Mirë mëngjese, mirë mëngjese. Mirë mëngjese. Dhe live, eh? Po live, po. Mirë. Êshtë fantastik, Franky. Ka fillu me mësu edhe Shqip. Ka fillu me mësu. Ashtë një kohë gjatë në Shqipëri që ndronë atje për një kohë gjatë, apo jo? Kyta, ashtë ndalë, dy mujt e pandemis nga ka një mu me punu kopshnijet, me shqitit të shenin, mjel të lopt, pastrot e vofin. Do të thotë, është pjesë stafit? Pjesë stafit? Ashtë me kompërët, ashtë u rikëthy në Hollandë, ma pa u rikëthy prapë Shqipninë, dhe më thënë, sepse është dashuru me Shqipninë. Shumë. Së me dalje? Ka rastet cila, ndodhë shperë që të huaj që vizitojnë këtë vend, dashurojnë dhe të kërkojnë vim për sëri, ose të kërkojnë punë? Po, sinqerisht, ashtë të ndodhë, vedem se nuk është e kollajt ju e dini se rrogat në Shqipni dhe në Kosovë, nuk e në koherente, do më thonë, me kostët e jetesës dhe nuk është kollajt. Por, këto e kanë vendosë, ma mirë se me nejtë, atje, do më thonë, kur i kanë pak kursimet vogla, me pak lek munen me jetu, do më thonë, në këto zona, sigur Shqipnia. Ideja ty në kohën, nështë edhe pse jo me bo një supermarket vogl, kjo është e ardhmja është në këto vende, sigur Shqipnia, me thonë drejten. Edhe, bile, po thoshte kjo miku që ka kriju një supermarket, si të janë pak edhe pak ma atësmenu, që e ka qytë pas nesër. Mirë, Alten, ishim duke biseduar për e surit e restoranit në përgjithësit të pizit zonave. Po, sigur të manë, se nga u të e prengi, se në thonë drejtë e mëllarda mu shepë, po prapë se prapë kena mizë gjithë pandej. Nuk ka lidhja, s'na pengojnë, janë të mirë që ardhëm të gjithë këto në live në Plan Kosova. Përse, lidhën me e surit, normalisht ka kënë, fillim ka kënë si diqka më thoi zagati, dikush qeshte me ne, sepse ishte shumë e qmenu një idea, pa u bon rruga asfaltit, një zonë komplet e braktison. Për cilin vetë po flasim? Pa u bon rruga e shtrume, ne kena hapë restorantin tonë. Pa u shtru rrugë. Për cilin vetë po flasim, cilin vetë ka qenë? Se am falë, 2010. Dhe që shorë 2010 kena hapë. Po. Ne kena këthujmë 2009 të punua dhe nuk ishte asë rrugë, ishte rruga kretë me gropa. Kena pasë edhe tokë nëse në gjenë, por projekti jo në ka kenë tensisht i lidhën me venin të, dhe kena desht me bon fix një gjatë në gjashme, ajo që ne muna me thonë sota që nuk kam parashiku për masat që po shkon ka shmirë, por e mo kam kënë shumë i binu se shqiptarët nostalgjik në fshatit që kanë shku në qytet në zona urbane, që i ka marrë molli për me shiju fshatin bukur, si kur e menajon, ka pas variant, më thonë, kjo është ide. Mra për me kohën, kena fillu duke bon avash-avash, kena hargju shumë pak në fillim për ta bon, edhe gjithmonë kursimet tonat vogla i kena fut marrën aprapë do, babi jem, vazhdojtë të duke punu në Itali, sepse i ka dokument, ka pashaport italiane, sot baba jem. Edhe a i punat e në Itali dhe kursimet e ti janiste, në kohë dhune vlaj këtu punoshin bashkë, dhe qëfar kurse eshin nga restorantin, nga misë që vishin, e kena reinvestu për qëku drejta andres tonë, si që ishte ideja hapjes kryum një mullin që punën me një gjithë djelore këtu poshtë, kryum agrofishten që është ishtë burg politik, nga burg politik agrofishte o këthynë një vend ku ne transformoj mundin e katunarve dhe i më në mundu me kriju një tempull ku vlerësuet produkti shqiptarë. Dhe më thënë, një tempull ku hynë tamli katunarve të vezhel edhe batë vlerë, jo batë djafi barë kodratë, si që bëjnë diktaturë. Po, Alten, besoj që të tila ide ose inspirime keni marë nga Italia, ma mërmendja, sepse nuk e di nëse në Shqipëri koa diçka të tilë para jush. Po, fixë, në faktë, në Europë, në Itali kam jetu shumë, pa dyqim, por kjo është një rrëm, francezë, italianë, espanjolë, ku ato janë krenarë për originat e veta, për krahinat e veglat voglja, dhe atë vogelsit e tyne, ato e trengojnë me krenari dhe bojnë fixë ato gjane që nga në babojnë gjyshtë e tyne. Edhe unë këtë gjane e poshën, edhe thashtë, që mos me e bojnë shqipë të punë. Sepse, në faktë, këtë ideja është, kur shkojnë për endim na, nuk duhet se ka dy mënyra, ka me kuptu leksionin dhe me kopju provimin. Me kopju provimin do të tëtë me kenë me shku në Napoli e me u kështu këtu me bërë pizza. Kurse me kuptu leksionin ashtë me shku me kuptu sepse në Napoli bërë pizza dhe marrë me bërë këtu laktëmur sepse këshu ka bërë mojzgjushja eme. Mirë, ma si vishë kemi dojlë të receta. Të regona pak ato specialitetet ma unike që i përgadis një jo. Me thonë drejten, ne
unë përdëshirën, kena si vizion që gjithë produkt që vjen të avullin është unik për minimin temë. Fillojmë edhe me një buke gjinës thjesht që bëjmë me malatorët që kanë fillu të ashtë farat sezonit, me vajnullini që është i katunarëve të mimë, me bërzilokën e mirë, me i laknurë që bëjt me milë venit, se ka shumë rëndësi që për të bëjmë një laknurë tradicional, me afton teknika. Po duhet që me kenë edhe mjeli, me kenë i venit. Për minimin të me mazën e mirë, me djafin e mirë, bilmetin e mirë. Që që ne nuk kena një, nuk shuhëm edhe nuk duhet që të shuhëm për një recetë, me thonë që bëjmë mirë mishin e kecit. Kam dëshirë që gjithë produkt që unë qëjmë të avullin, besoj ke e produkt, ke e gatim, edhe për mu gjithë ka, du me thonë, nga buka, nga gjarat ma të thjeshta, dhe e tek ajo, tek një makaron pak ma specifike, ose tek një, tek një mish i pjeku njërë veçanë, përshënë si që është pata, si është tipike jona, duke qënë si kena pata shumë, që e shëqërin me kështu me solës kështë njështë, po të tona, unë nuk du mi dhanë fokus një njënës ma shumë se tjetër, sepse një gjënë që bijem të avullin, unë besoj ka jo, as një gjënë nuk është asistë. As ke ufu la shegës, as ke vaj ullinit, që se gjenë, thjeshtë krypën dhe shëqërin nuk e kena të zonë stonë, nuk e kena shëqërin, edhe më thënë. Po. Krypa biti ka i herë, po, po, jo gjithmonë, kjo është ideja. Po, duke që ideja është që gjithë shka, edhe pse është tradicionalit, jetë gërshetuar me kuzhinën moderne. Po, edhe në fakt, unë besoj ma shumë, për mu tradit nuk është teknika, si mund është me bëllë teknikë moderni, po është lanë apër. Dhe më thanë, unë që se shkoj me hangër, së buzoj me dhe në zonën të ujë në Gjakovë, do isha shumë i lumë të në që ato piskavicat të ishin bëllë me mishrenit, sepse nuk është tradit fakti që ti banë si dikur atë produkt që se njëshin në shkën e mërë dikon tjetër, përsa mund tjetë Brazili ose dikon tjetër. Edhe shpresoj që kjo gjatë tjetë ngulitën fort të kë mendja njëzve, që se dëna me bëa tradit, duhet me përdojë produktet tona. Ajo është, aty fillojnë krejtë baza. Mra, pa ti mund është me bëa edhe teknika të reja gatimit, sepse bota ka evolu, në nuk heci ma me mushkë, jina të komuniku bashkë në Skype në këtë moment. Por unë mendoj se tradita e para fillon me landën e parë që të tjetë e venit. Besoj që këmë mund që këne bokje sakrifiz, mosbesimi njerëzën fillim, ta një kanë ndryshu gjithë shka, është krejtësisht e kundrëta, të tjere të ju kanë inspirim, qytetarët shumë nga vendën ndryshme të botës vinë dhe vizitojnë, i shiojnë me shumë shie recetat e juja, ma dje, merni dhe shpërblimet shumëta, si nga vendi dhe ju vetëm, e tarë së fundme, këni marrë dhe një medalje nga ambasada Italisë në Shqipëri. Po, është, këj quhet ordine dhe kavalieri dhe la Stella d'Italia, është një qmim që jepet e firmosët nga presidenti, kjo është e firmosën që përdo tregoj pak, nga presidenti Italisë, po, nga presidenti Italisë edhe nga ministri jashtim italianë. Dhe më në e firmosin ato si qëmim, dorëzimin e ka bo ambasada italiane. Unë jam shumë i lumë të përthonë drejten për vlerësimin, sepse jam unu me të këtë fikë gjithmonë këtë misi që ka midis Italisë dhe Shqipnisë, edhe saktësoj faktin që popull mikë për mua është një popull që jebë dhe merë, që do të thotë, që se ti një një vend që Shqipnia, sakë për të vërtet ka dhe supermarket italiane, por ne edhe eksportojmë një Itali. Sak në shkojmë të Itali për vizit, por kemi edhe turista italian Shqipni. Sak ato marrë, dhe përshuojmë statistika të GDP-s për shemë, hyrë shqitet dhe importet që kena me Italinë në koherente. Dhe më thanë, popull mikë ashtë ta i qitë jepë dhe jepë. Definitive. Një gjatë tjetër që më ka pëlqyrë shumë, ashtë ato më kanë pranu e minë që kërë e kishëm, nuk kanë deshë me asimilu, si e thujnë, unë me aftonë me po arbëresht, si janë në Itali, kanë 500 vjetë që jetojnë atje edhe akoma rrujnë gjuhën Shqipe. Edhe italianet i duen për qëfar janë. Kjo është një gjënë së unë të shërëj shumë për Italinë, sepse nuk është një popull pushtues, impunues, po është një popull që bashkjeton me kulturët e tjera edhe është një gjënë shumë e mirë, me thonë drejten, mund kanë pritë si kur jam shqiptar, kjo është ideja. Edhe jam në rikësi shqiptar me identitet plot që jam shqiptar, sepse nuk ka armë marë me ka një lumë, për unë kam shumë misë se vingë të më Shqipënia, dhe kjo gjahë, dhe më thënë, për kytë, më kanë besoj, më kanë vlerësu, sepse e kam transmitu gjithë, për unë kjo gjahë, më disë Shqipënisë dhe Italisë. Mira, Altin, po kur zakonisht merë këso medale, qëfar duhet, qëfar kushte duhet plotësuar, qëla është ideja që jo apën këto medale nga Italia? Mendoj, e para punës, duhet me kënë njës një gebo me dirës. Nuk duhet me kënë kriminelli, por a krej. Mra, pa përvecë aty në, dhe me fanë, mendoj se ato shofin paka shumë ato shemboj që kanë kënë matë mirë, sepse me shofin mu si një person që jam trajnin në Itali,
edhe nuk ka marrë këtu me shit, sikur e thash para, as produktet e tyre, por janë mundur me gjetë një shembull se si mundet me kanë një vllazni midis dy kombeve, që unë nuk duhet me promovu vetëm kulturën italiane, por promovimi i kulturës teme duke kanë frymëzuar nga Italia, dhe është diçka shumë e bukur, me thënë drejtën. Edhe sepse ato shumë mirë mund të jepni çmimin një njëri që ka punë dhe fjala në supermarket si punonim në Shqipëri, që e kanë me interes direkt, por jo kanë gjetë një person që predikon fiks kuzhinën dhe traditën shqiptare. Por janë frymëzuar nga Italia dhe kjo është gjaja më e bukur. Ato kanë edhe një dikasterm në Shqipëri që quhet Made with Italy, që do të thotë prodhon me Italinë. Për shembull, bien pajisjet ato në Shqipëri që ti të prodhosh këto. Kjo është gjë shumë e bukur. Definitivisht shumë mirë kur bashkëpunoni dhe shkëmbeni ide, kultura, madje pse jo edhe ushqime të ndryshme. Sepse unë që tash tina edhe live do kisha shumë dëshirë për shembull që këtë gjë me popujt që kena miqësi të tjera me gjithë edhe me vende të tjera që na shuhen as i kena miqësia, domethënë, edhe nga linja kështu, shpresoj që të jetë reciproke kjo puna, sikur ne shkojmë turistë atje dhe ato ta kthejnë atë turizmin, më pas në vendin ku që të kthehen, që të vinë në Kosovë dhe Shqipëri ato për turizëm, do të jetë reciproke. Kjo është ideja. Altin, keni marrë të tjera medale ose të tilla çmime, qoftë nga vendi apo dhe jashtë vendit? Nga organizata të ndryshme në Shqipëri. Jo, është jo, sepse unë jam rikthyer kur kam kënjë një vogël këtu. Kurse, për shkak të institucionit shqiptare, jo shumë. Ndoshta tani do t'i marrësh. Ndoshta tani. Ja, nuk. Pas këtij çmimi. Nuk po më intereson shumë se unë kam medalje nga njerëzit që vijnë këtu. Definitivisht si dhe nga vetë fshatarit që punojnë për juve aty. Punoni së bashku faktikisht. Shumë se medalje. Por domethënë unë po ata bëm mobile dhe kur po ata komuniku para pak kohësh për vdekjen e kolegut ai pushon pajisë sot që është përparim Babalia, që është një mik gjigant që ashtu, edhe unë po ata hedh si edhe si fjalë se edhe jam shumë i bindur te kjo që kam thënë për përparimin që nuk përmimin të meritote një funeral gati shtetënor për arsye se këto persona, unë mendojmë që në punën tonë që bëjmë, na mund bëjmë më shumë se sa dikush tjetër e mendon, a kupton? Kjo është ideja. Për shembull, ju e keni parë objektin tonë kullar numë dhe shumë artikuj të mirë që kanë dalë jashtë Shqipërisë, edhe përparimi ka bërë shumë gjëra për të përmirësuar imazhin e Kosovës, duke treguar me një hapuninë e tij, edhe duke treguar se ka edhe gastronomi Kosova, që shkon për te fakti që ka punuar në një biznes, mendoj unë. Edhe unë më vjen shumë keq për shembull që këto gjëra ne i shohim gjithmonë nivel ushtarak kur ndërrohen nga shteti ose nivel akademik ose në nivel artistik, letrar për shembull, por kur vjen puna për kuzhinier ju duket diçka banale, por në fakt nuk është banale, ai kuzhinieri ka në dorë një rol shumë transition për mirëmbajtjen e kulturës në kombit. A fillon të ndryshohet kjo mentalitet dhe të vlerësohet në kuzhinierët, shefat e kuzhinës edhe në vendin tonë, sikurse në vende tjera të botës, sepse kanë një ndikim shumë të madh tek popullata. Kjo është ideja, po të kishte kanë Francë, do kishte pas ndërime të tjera mendoj për përparimin. Mirë, përparimin e mbaj mend gjithë për shijen e hollë në kuzhinë, për pasionin, për dashninë shumë të madhe, sepse ka qenë i dashuruar pas kuzhinës dhe ka qenë super detajist. Kështu e mbaj mend edhe unë sepse kam punu disa herë me përparimin, kemi realizu storit shumë da. Ashtu si kurse edhe me mrizin e zonave, qysh prej fillimit që keni fillu të funksiononi, jemi miq dhe po më vjen shumë mirë që kemi miq të tillë, në fakt jemi dhe krenor që bashkunojmë me juve dhe sillim diçka të bukur edhe tek shikuesi i Klan Kosovës. Faleminderit sepse saktë në fillimet tona ju na keni promovuar, na keni ndihmuar në projektin tonë. Altin, të përshëndes shumë, të dëshiroj shumë suksese, shpresoj që do të keni një sezon fantastike dhe kemi mu pasë shpejte. Për qafti me gjithë Klan Kosovës e gjithë Kosovarëve, gjithë mirat. Shumë faleminderit, miru pafshim, faleminderit shumë, pra ishte Altin Prej nga mlizi zonave, direkt nga fishta e bukur e Shqipërisë, kemi bisedu rreth restoranit të ti, shijës, kuzhinës e shumë qka tjetër që e ndërlidh këtë restoran bashkë me fshatarët të tjerë që kanë sill, kanë bërë një, mund të them kështu, një punë fantastike që po inspiron edhe shumë vende tjera.